Avioni i kapur me 80 kg cannabis në Itali, por edhe akuzat ndaj ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri për përfshirje në trafikun e drogës kanë ndezur debatin politik në sallën e kuvendit. Ja ku e keni, vendim 519, datë 30 qershor 2013, i keni falur, shteta siç, Tritan Zagani, objekti, salla ish ekonomi ndimse orikum, tokë në Bregdet, objekt në Bregdet, për cilën arsye e keni blerë këto oficer policie? Deklarata e Tahirit të shoqëruar me replik mes ti dhe kreu të grupit kuvendore Edi Paloka, pas të cilve krye parlamentari Meta vendosi ndërprerjen e seancës për disa minuta. Ju lutem 10 minuta pushim, pas pushimit rikthehemi këtu. Zoti Paloka, ju lutem, qetësojni deputetët, ju lutem. Tonet e larta nuk janë ulur pas rinisjes së seancës, në të cilën ministri Tahiri tha se operacioni policisë italiane është pjesë e procedimit të përbashkët italo-shqiptar, ndërsa konfirmoi se avioni ishte nisur nga Torino në Lecce. Ky avion është nisur nga Torino për Lecce. Ç'pun ka këtu policia shqiptare? Ç'pun ka ministri brendshëm shqiptar? Ç'pun ka kryeministri qeveria kështu me radh? Pse duhet jetë ky motiv që të çoheni dhe të shpifni këtu? Un nuk kam ndërmend të harxoj një sekond vetme të merrem me to llovin publike që kërkoni ju. Dhe nuk do konsumoj një sekund vetme pa bërë detyrën për të luftuar krimin dhëm për dhëm. Dhe në qoftë në njëri prej jush i del për para policisë, do mbaj përgjegjësi ligjore. Edi Afta shiqetoi kryeministrin Edi Rama dhe drejtues të mazhorancës se e kanë shëndëruar Shqipërinë në mbretëritë e Hashashit. Shiveni Shqipërinë në 2015, o kanabist. Shiveni këtu Shqipërinë sipas jush të 2013-s. Ja kjo është Shqipëria e juaj e 2015-s. Ne ndoni se do e ka përsëri kështu. Jo, e keni gabim kështu. E keni shumë gabim, po ja që keni bërë. I keni bërë gjemë në vendin. A e në gjuhët ju se shkoj policia dy herë në Dukagjin? E në gjuhët. 400 forca policia. Më fali rrën dishtin kanabisit. Po pse ndodhi kjo? Se thonë këto e në arat e deputetit. Se këto e në arat e kryetarit partisë. Se këta në parcelat e këti, dhe absolutisht kanë hyrë vetëm tre fshata. Unë kërkoj kryeministrin AA 003, GB që të vinë këtu, e ke për detyrë ti kryetari parlamentit për ta thirrur këtu.